Nuk mund të antifikë sa është numri shqiptarve, po jemi gjithë racat, gjithë komësit. Jemi grek, shqiptar, rusk. Okej. Okay. Pra është i përfshirë i gjithë burgu, po thua, Fabio. Po thua, jemi shumë pulqen, ditë për ditë përtojt numri që po vjen në grevë nga gjithë burgjen. Okej, okay. Na e thua, jater, pse jeni në grevë, Fabio? Dhe gjithë që përndodhi me ne. Kur erdi kjo partia djatë në pushtet, na lajmëruan avokatët që do ndryshoj kodi penal. Edhe u ngritën dhe avokatët ngrevën protesta, edhe u ngritën dhe ne. Edhe ne na thanë që nuk ju kap juve që jeni brenda në burg, ju që jeni të dënuar nuk ju kap kjo kodi penal. Kodi penal do votohet, nga dita që votohet do hyjë në fuqi për njerëzit që do vinë në burg, jo për ju që jeni brenda. Okej. Okay. Po atëherë nuk ju prek ju. Okej, atëherë thonë, çdo njeri që bën diçka është përgjegjës për veten e vet. Do të thonë, e di se çfarë po bën, e di dhe çfarë të pret. Po. Mas 2 vjetësh, aty ku ishim unë personalisht e tjerë që kishin ca, kishin baru dënimin, prishin që të liroshin, kishin firmosin për të liruar. Ca prishin që të kalonin për leje, për të marrë leje 5 ditore, si se ka rregulloria këtu. Kur sillet, ke sillet mire, je rregull, domethënë ke plotësuar atë dytë pesën, domethënë çfarë ndodhi Fabio? Po. Çfarë ndodhi? Po pritni na than ti ju nuk ju ka ndryshuar kodi penal. Çi ka ndryshuar? Ju na thatë se kodi penal për keq në këtë rast. Nga dita që votohet, ne kemi vite, un kam hapësirë 15 vjet brenda. Pra nuk po ju japin lejet, ato lejet e rregullta që merrni zakonisht, që ju takojnë me ligj, nuk po ju japin më. Që na takojnë me ligj. Nga 8 e qun lejen e qun 10 vjet. Okej, prap nuk folim. Nga 10 e qun 12. Nga 12 e qun 19. Të fam të merrni leje 6 muaj para se mu liru. E kupton? Okej, okay, pra me sa di kodi i ri penal, po i referohem shkresës, krijon thot paradoksin e krijimit të marrjes. Nuk ka kap zgjidhje, ka kap çaqe që janë për narkotik, çaqe që janë për vrasje. Pra në varësi të zgjedhjes së dikujt, pra është individuale, thua dikush zgjedh për ju, ju kap apo s'ju kap. Ora na me pak fjalë, nuk me çabim tash sipas avokatëve, sipas popullit këtu, e kanë me një organizatë terroriste problemin, po thjesht na futën dhe ne, mos me fotografu ato persona, atë dhe thanë rini dhe ju në burg, bashkë ma ta. Tjetër përveç lejeve, çfarë është shkelje tjetër ka? Përveç lejeve që nuk i japin si që jep? Diri me kusht, ti shko, kjo, do me thënë burqet, nuk janë, është si më qënë shtetet bashkumet Amerikës, çdo burg ka ligjet e veta, çdo burg ka pronarin e vetë, ka burqet që e mbarove dënimin, direkt të japin dënimin me kusht, ose nëse jemi ujtë të bërzen nga shtetit që në shtetë tatë, ose të lenë këtu me kusht, që të parasit dhe që jemi ujtë. Okay. Ka buqet tjera që mund të kalojnë. Pra i bëjnë regullat, e kuptoj, i bëjnë regullat si gjduan. Një logik, një sekund, plutem, se është shumë rëndësishme kjo që thot Fabio. Fabio, ti po thua se mund të kesh bërë, Fabio, në tesën se të kuptova, ti mund të kesh bërë dhe 15 vite burg, ditën e dënimit, mund të amarësh edhe mbas 2 vite shkurtike i ke shlyer detyrimet që ke me shtetit. Po një vëndin të formës prem. Si Fabio edhe njërë? Kemi, nuk kam vendim gjukatë të formës prem, nuk kam ledhje me qëfar është votuar, edhe vetë ta në thanë, nuk ju kap juve që jeni brenda. Edhe vetë dërtore dhe burqëve dhe avukat në thonë, kjo është që shkash njërzore që ka ndodhë me ju. Okej. Okay. E kuptoj. Tani Fabio, që të flasim edhe me avokatin dhe të na i shpjegoj. Ju tani e keni nisur grevën në datë 19. Çfarë prisni? Pra, keni bërë një shkresje, keni dërguar Ministrisë së Drejtësisë. Çfarë do të ndodhë në ditët në vijim? Do vazhdoni të qëndroni në këtë grevë? Keni bërë një plan, një organizim? Do vazhdojmë grevën. O vdekje, o liri. Ose do vdesim gjithë nëpër spitale. Liri, do të përfundoni dënimin, Fabio, se nuk kërkojmë që të ndryshe kodi penal për neve, kodi për në shteti i vesti dhe ligjet, po ligjim fëqin nga tita që votohet nga parlamenti. Jo, kujtojnë ta në bas 15 vjetë dhe tot, s'ke për të nxerë 15 vjetë burë këti, po do të dënojmë me vdekje. Sepse dumë ne shybjek. Fabio, sa liri, po mendoj se do të thoshtë të drejtësi. Drejtësi, okej, këtë desha them, ka dhe të dënuar me burgim të përjetëshëm, po
Mirë, por burgim për jeshtë do thotë do vdesë. Të përjetë jo, nuk kam veqi. Maksimumi i këtu në veqi ka qënë 16. Qartë. 16, pra rrasë të shkoshin dhe 19, nëse nuk pra, usidhje mirë. Drejtësi në këtë rrasë. Drejtësi. Drejtësi. Atër... Nëse nuk punojë. E qartë. Nëse nuk u shkollojë në burg, shkojë dhe 19, kam bërë dhe 21. E kuptoj. Ti pse vendose të dalësh publikisht, të dalësh në kuptimin të flasësh publikisht për një media shqiptare, si në këtë rast? Sepse jam një nga shqiptarë, janë shumë, po zgjodha të dalun, të flasë, të them... Jo, prisni diçka nga, dua të them, me këtë dalje, me këtë komunikim që po bën, se ti po flet tani, jo me ne, po flet me publikun shqiptarë dhe po flet me... Edhe me institucionet. Me institucionet. Prisni ndo një ndërhyrje nga institucionet në Shqipëri? A jam shqiptarë, unë, a kemi ambasadë, a kemi komunitet të unë. Në drejtë. E kuptoj. Ambasada jonë spërgjigjet telefon. E kemi marrë me qindra herë, kanë marrë na gjithë burgjet, spërgjigjet telefon. E kuptoj. Mos na bie Tirana këtu vetëm për politikë, po vjen edhe për shikoj edhe shqiptarë që janë nëpër burgje. Shikoj ai mi, a jemi shqiptar? Ose na thoni se jeni shqiptar, ta dim çfarë rrace jemi edhe çkem kërkojmë asnjë në shtet tjetër. Pra kërkoni një lloj ndihme duke qenë se jeni shtetas shqiptar. E qartë. Dakor, Fabio. Ne si shtetë shqiptar, si ambasada turke, sa kërkun shteta si turk ambasadën turke edhe me sekonda në burg. Ne të ngrenë as telefoni, se s'kemi drejtë as me marrë telefoni. Kërkoni barazi, kërkoni barazi, Fabio, e kuptuam. Barazi dhe drejtësi dhe me shpresë që kjo grevë që jeni duke bërë edhe ju shqiptarët ju japi frytet që dëshironi. Faleminderit shumë, Fabio. Faleminderit Fabio, do ta ndiejim natyrisht çfarë ndodh. Avokate, pashë po reagoje ndërsa fliste. Jo, po reagoja për jashtë vetëm sepse duke krahasuar ato që thot tashmë i dënuari, me çfarë po ndodh me realitetin shqiptar, në burgjet shqiptare jemi shumë larg standardit. Ne. Okay. Sepse ai kërkon lirin pas 16 vitesh. Në Shqipëri disa kërkojnë liria dhe sa japin pas 35 vitesh. Një burgimi i përjetshëm në Shqipëri është 35 vite, në Greqi është 16 dhe ai kërkon me të drejtë kërkon sepse ligji grek e ka standarde të tillë. Ne kemi standard 35, por mos harrojmë. Okay. Atë që kërkon zotria në Greqi, në burgjet shqiptare nuk e gjën. Nuk ta japin lirimin me kusht. Sot që ne flasim, ka bërë 25 vite, 27 vite burg në Shqipëri, ditë më ditë, orë më orë, minutë më minutë. Se nuk protestojnë burgjet shqiptare atë. Po nuk protestojnë. Janë 800 vet aty. Shiko, do të kuptojmë. Para se të vendi te Greqia, të merrim me standardet e Shqipërisë, që janë alarmante dhe shumë mirë që merrin me Greqinë sepse ata janë qytetar shqiptar dhe ata kanë të drejtën e tyre dhe unë kam thënë dhe vazhdoj ta them këtu. Ambasada jonë është inekzistente. Institucionet tona, parlamenti ynë është inekzistent. Keni dëgjuar ndonjëherë një grup parlamentarësh të parlamentit ton, siç kanë ardhur këtu për Fredi Beleri dhe shumë mirë kanë bërë grekët që kanë ardhur në Shqipëri dhe të shkojnë në burgjet greke dhe të gjejnë këta shqiptarë që bëjnë sot greve. Tani, kjo është thirrje dhe pyetje, një sekond. Pse nuk e bëjnë atëra? Se është më duket shumë e thjeshtë. Pse nuk intereson? Tani intereson. Po unë nuk mund ta jap dot përgjigjen sepse shiko, dëgjoj. Shiko. Nuk po them të më japësh përgjigjen. Dëgjoj, dëgjoj, unë nuk mund ta jap dot sepse nuk ndodh. Sepse ndjeshmëria ime, ta them këtë në kontekstin e avokatit dhe në kontekstin e njeriu, të cili jam shumë i ndjeshëm ndaj lirive drejtave të njeriu. Po, pse nuk bëhet? Në duhet të jesh i ndjeshëm radhë parë. Duhet të jesh i ndjeshëm, po si ishe i ndjeshëm ndaj lirive, pra, nuk e bën dot. Tjetri nuk e bën dot. Po nuk e kërkon dot, mos sepse varet nga karakteri i njeriu. Këta janë deputet, të cilët nuk shkojnë në burgjet shqiptare. Imagjinoni të shkojnë këta në burgjet greke të kontrollojnë bashkëkombësatit e tyre. Shkoi zoti Rama shumë mirë që shkoi bëri miting folklorik në Athinë kështu me radhë. Po ata se kryeministri nuk do shkojnë në burg. Jo, nuk shkojnë në burg, po ata deputetët që e shoqëruan atë zotin Rama, që vajtën një muaj para bën përgatitur mitingun, mund të kishin shkuar edhe te burgjet.